Ky kështu, sikur sot imagjino ti 2026-a, 2026-a, e lemo 1982-83, ku ka ecë bota, e 2026-a, sot nuk ka met njeri që ecë në dy kam e që vetë vendosja nuk e ka bon shpion të Serbisë. Që 2026-ën, veç hin këqyri këta qenefat, këqyri zorrën e trosh të Beogradit, që pa dyshim, dje, jo ma largë se dje, ma ka thonë një studente që po studioj ke shkencat politike në Itali shqiptare, tha ma ka thonë një italian, ju shqiptarët më su habit një heq, se 500 vjetë Turku jav ka përzi racën e 120 vjetë slavt, shkav. A di ti so pipat e so kopilat i ki sot në Kosovë prej që atyne që sot na shajnë, se nuk mundet më shau i dit njënin në Facebook, Ridvan. Edhe i thash e para, kalzë drejta je i Drenicës. Tha qysh e dite. Thash e dita se në Drenicë ka veç diamant edhe mut. Thashe, mos i je kaq i poshtër, garanti Drenicës i. Veç me mashoti mu nënën hajri, që ma kanë pjek në Sofali, e me masho mu familjen që tanë jetën baba im e babgjyshi kanë kontribu për qëtë ven, e une më s'paqa bo mirë tanë jetën time e kum sakrifiku për qëtë ven, thash shko të shpia, rrehe nonën kam gji, e detyroje me të kallzu kanë e ki babë, si se ki Jovanin, Stojanin, Milanin, unë e thash një gjakbarë që ta kam. Si s'del ty baba shka, thash unë një gjakbarë që ta kam. Pse? Pse ti do të me kon fort rroce poshtër slave, me shoh sot një veprimtar, a kisha imagjinu une me shoh një kundërshtar timin politik, për shembull, ja po e marr Glauk Konjufcen, ose Enver Dugollin, ose Albulena Haxhiun, ose Gani Krasniqin, për so kisha mujt unë me i përzi ata në taborrin e Beogradit, pse unë me ta kam divergjenca politike, për 1000 vjetë ju.